Prania e konsulit grek në Korçë ka ngjallur dyshime për rikthimin e tij në detyrë, por burime të sigurta nga Ministria e Jashtme bojnë me dije se qeveria greke ka dhënë garanci se Theodorus Oikonomus është tërhequr nga Athina zyrtare dhe do të qëndrojë në Korçë derisa të mbarojë mandatin e tij. Mandati i konsulit grek Theodorus Oikonomus mësohet se është deri më datën 23 mars, ndërsa më vonë ai pritet të largohet përfundimisht nga detyra. Konsulli grek u thirr pak kohë më parë në Athinë nga Ministria e Jashtme, ndërsa vendimi për largimin nga detyra ka ardhur pas thirrjeve që ka bërë Oikonomus për ndryshimin e kombësisë dhe quajtjen e zonës së Korçës si Vorio e Pirë. Vendimi ka ardhur pas kontakteve që ministri i Jashtëm Maginasto ka pasur me ambasadorin grek në Tiranë, ndërkohë nga Partia Demokratike Gazmend Oketa kërkoi shpallje në ngrata të konsullit. Sipas mediave greke në Greqi, Ministria e Jashtme tërhoqi konsullin e përgjithshëm grek në Korçë disa muaj para përfundimit të mandatit të tij në krye të konsulatës greke në Korçë. Oikonomus në 20 vjetorin e themelimit të Omonias në Korçë ka lëshuar thirrje antishqiptare, ndërsa u ka kërkuar minoritarëve të mos i tremben procesi të regjistrimit të popullsisë. Ai ka theksuar se ekzistojnë grek në Korçë, ndërsa vlejët janë grek, duke shtuar po ashtu se beteja vazhdon me regjistrimin e popullsisë.